I madhi Zoti ka shpalos njerëzimit emrin e ti falos mbi 90 herë. Për çfarë? Për t'i treguar pra njerëzve, për t'na treguar neve, si krijesa dhe si njerëz që bëjmë gabime, që I madhi Zot ka vendos neve me na falë. Por, aja e besimit islam, kjo tokë që po jetojmë, nuk është e jonë. Ti mund të lavdrohesh sa dush që kam kaq metra toke, kam kaq prona, kjo është tjetër gjë. Në qovë se ti, vla dhe motër e bekuar, bën një gjinaf dhe thu Zot më falë, ti ke fillu të shpëtosh. Po më qovë se ti thu, në basi bën një gjinaf që e meritojsha unë të bëj këtë gjinaf, sepse unë jam dikushi dhe më lejohet, sepse ati që ja bëra është askushi këtu nga musliman, këtë e shën shejtan. Kjo është dalimi. Njerëzit shumë devotshëm thamë, bojnë pak gabime. Njerëzit e devotshëm bojnë pak më shumë gabime, musliman dhe muslimanet e përgjithshme bojnë shumë gabime. Por një gabim nuk tolerohet. Aske shumë devotshmit, aske devotshmit, aske më pak devotshmit. Që ne të bëjmë gjinaf, edhe të na duket sikur s'kemi bua asgjë. Ajo që s'na lejohet neve është që të bëjmë gjinaf dhe brenda gjinafit jemi mendjemadh. Sepse nga musliman, këtë eshte në shejtan.